kjo kriz, përsa i përket shkaqeve të saj, është e dyanshme, nga njëra anë janë cicmicet e avokatëve dhe nga ana tjetër është gjykata, mund të jepni ju një tjetër interpretim, zoti Hoxha? Jo, avokatët sigurisht përbëjnë punën e tyre, për ndjekin strategjinë e tyre. Nuk është faji i avokatëve, faji është i gjykatës që ka rënë prej e këtij lloji instrumentalizimit të anë mbrojtjes. Sigurisht që këto instrumenta të zgjedhur më parë, nuk është era e parë që kryen nga avokatët, por asnjëherë, në asnjë rast, gjykata e posaçme nuk ka shtyrë për 4 ditë rresht vendimarrjen e saj bazuar mbi instrumentat procedural të avokatëve. Është era e parë. Pra përgjegjësia është e gjykatës, e cila po i shtyn këto seanca, po ndjek. Patjetër që po, sepse ka pasur grupe të strukturuara kriminale, ka pasur mbi 50 të dyshuar dhe gjykata e ka filluar dhe e ka përfunduar atë ditë. Imagjino 50 persona të cilët kanë qenë edhe me masë sigurimi arrest në burg, 50 avokat janë njohur me aktet, dhe në rastin konkret kemi të bëjmë me një deputet i cili pavarësisht e emrit të përveçëm, sigurisht që është qytetar i barabartë për para ligjit si gjithë qytetar të Republikës së Shqipërisë. Pra, për të kthyer përgjigjes, për të kthyer pyetjes tuaj dhe për të dhënë një përgjigje, faji nuk ka një faj domosdoshmërisht, por ajo që ka rënë në kursin e avokatëve është gjykata.